mislim da se će to dvoje i nije zvanje moje lije. Merit kjo, e, mësuesis. E, banë sansa. E, aktorve, po i tuaj aktor, nuk po të në zënzve, por aktorve, të talentuar, që e mblodhi, merit edhe i qëndërës kulturore, pa bërë modestin, dhe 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 këta, dhe ja sot më mbritëm këtu në pritje të fillimit të kësaj magjie që quhet komedi. Doja t'ju falenderoja të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj. Ju mesnesh kemi kryetarin e bashkisë, zotin Artur Kurti, me kryetarin e qartit, zotin Imero Hoxha, dhe doja veçoja mes jush të gjithëve edhe një aktor shumë të vjetër të Kuçovës, që është zotin Baran Dajka. Që kujdes për praninë e tij këtu, dhe mundoni të bëni një lidhje tashit të traditës së vjetër skenike të Refat, më falë, Refat, se traditës së vjetër skenike të qëllit tonë edhe asaj rinjavi që po kërkon të bëjë. Ju falenderit, ju falë. Mos njështë e? Gjarën e Kalbana. Genada Billy, dënsi në vitin e tretë.
Jakob e mirë për një kërë. Zoti Shurte, me rëndrat e ti për fisnikërisë dhe mirësjevës janë bulë në trukë. Si kur t'i gjallë gjithë botë ati, lumba me imë edhe muzika ime. Nuk jam ati me dimë. Do t'esha që da ime mirë dhe një pak shi e nga mësime që i jakë. A ty kemë të trejtë. A i, nuk para ka beto. Paruan mira, dhe sot për sot, arte tona pa nevoj më shumë, nga gjogje tjetër, që t'i paguen mirë, mua, t'ja u fi ma ku ma ka ënda ka fti. Prioritet më prikin fil, dhe besuj, si me qdo artë të bukur, është një bezdje pa duesh, me do kompozosh gjëra të bukra, për të rufar që se ka na birin fare ka muzika. Sa për atë e jemi në një mëndë, lavdërime në pëqeni edhe mua, pas edhe juve. Është e ditur se asgjë nuk mund të të kërash më shumë se prahoritit që tonë. Po ja, që njërzit nuk rënë do të vetë me prahoritit. Lavdërime të vetë të thata, nuk mund të të kënaqim. Këto duhet të kenë një mështetje. Dhe mënyra me mirë për të lavdëruat, është të lëvdoj që kezi tërqese. Ashtu është e vërtet. Po ma më duke që një dhe shumë pas parasë. Dhe interes dhe shka që urë, sa që një njeri në delshë nuk duhet të lidhet kur në gusht me to. Po, me gjithë këtë, ju i pranërë me kënajsi para të gjithë të trija ju. Sto mën, po kjo mund të të fosë në bëndë nuk të vetëm paraja. Do të më përqinti që pashë në asë njëri ti, kishtë edhe një farë shie për të punë. E me mua ashtu do të përqinti. Po, si dhe qosë, këtu kemi rast të bëjmë të gjuan botë, dhe Zoti Shurden do të pagoj pladërime që të nga bëjt të tjetë. E, zotin, që po bëni aty? A të kaluar një që ka të gjë atë avazin tuaj? Si? Që para avazin? E, dhe si thoni mu. Prologun apo dialogun e kemë këve dhe në avaz. Si qa shikni? Mi pregatit. Mi nash të më pisti pak, se provova një palë roba nga të qivesh njërëzit e shuar. Por që do, a i roba që pësim, nga të dërguar një palë qërave, për më ndafshi që s'ka për një batë ku. Ne kemi për të dy të presë sa të dhe ju. Dhe që të dyme, të më shkoni para se të më s'kemi roba dereja, që të më shikni me to. Si të kemi qimë? Të të më shikni të veshur e të gjeshur, ashtu si duhet nga koka, gjerë dhe kambët. S'kemi, a si të shikë? Kam qefur këto robi shanë, dhe istofi indije. Që nga shumë i bukur? Roba qefësi më ta se këshu vishë, në me gjesë njërë të të shquar. Ju ka shumë hije, zotri. Po, e di që më ka hije. Po, pa të shohim pa punë të tuaj. O dërgjim në të ditë, dhe tretëm që qiriri, se dashuria jote në zemë, rupi. Kjo kënë në duket pakesion, të bërë në gjurë. Do doja të bërë i patë me të gëzuesh. Sotrit, dhe që edhe kënë nga të përstatë dhe të fjallë. Ska shumë ko që më kanë nësoj një kënë shumë të bukur. Prisni. Gjë, si e thonë, mori? Se dim, për bërë se dim. Ash me dele, brenda. Me dele? Po, e gjeta. Të dija më gjele, të urte të bukur, të dija më gjele, të bukë si dele, o ti qërke të shënke, ti grigë si lënke, mizore të atile, në përkje shile. E, si ju duke, nuk është e bukur. Përshku nga me bukur, po, ti e këndoni bukur. Pa mësor fare muzikën. Duhet nga mësoni, zotri. Ashtu si edhe dalësën, to janë dy artë të lidhë në angusht për njëri tjetë. Ti që i mësoni shumë qëra të bukra njëri ju. Po mësoni, ta mësoni njërë të shuar? Po, zotri. Do të mësoj, pra. Por s'ti kur ta mësoj, sepse e besh profesor të skerë mësim një mësim. Ka pajtuar edhe një profesor filozofie, i cili do filloj të më mësoj që sot në me gjesë. Filozofia e rëzishma. Po muzika, zotri. Muzika. Muzika dhe dansi. Muzika dhe dansi, vetëm do i duaj njëri u, dhe asë gjë tjetër. Ka që në përmishme se muzika për një shtetë? Ska që më të nevojshme për njëri u sa dansi. Pa muzika, të baje do për një shtetë. Po të mos vite edhe vale njëri u nuk ti të bëja zjetë. Gjithë nga tresat, gjithë lustra që bëjë në botë, me i sepse një është ti të mësoj muzika. Gjithë fatkesit, gjithë prapsit e kokshme, janë shkartuar nga që njërëzit kanë ditur të edhe vale. Si është e mundur? Po pse? Nuk e di një se lufta vjen nga që njërëzit. Nuk janë të bashkuatit? Kjo është e vërtet. Po të mësoj një bota muzikët, a të do të kishim mundësi të bashkoheshi, të rohni në harmoni dhe të sigroni kështu paqen e mrejshme? Këti të drejtë. Kur nuk si vetë një njeri, qofë në rjetin familjar, qofë në qeverise në një shteti, a nuk thonë vëgjit, filani ka shkelu në drast të kalkur. Po, ashtë thonë vërtet. Dhe të shkelësh në drast të kalkur, do të thotë mos një shtetë shvataj. A, ashtë është. Kur shpegojmë të ofim dhe ma nështim. E falas, vetë muzikës. Ta një e kumë të vamin. Zoti Shurte, erdi profesori s'kemë. I thoni të vi brenda. Vale, Zoti. Për kërë në shëtë një? Vaj në bëdhe. Këmë të mësë përna e shtë. Për shëtë dorë së të lërë së në bëdhe. Dorë a marë në së në sëjë. Këmë të marë të shkoj përë. Për shëtë një një të. Jeste për përë. Një, dy. Të një që të një përë.
Hai, spada trei, nu știți măcar. Uite, prăritul. E, ți-i eu duc, ești. E, băbem, să dira să te... Pesaș. Pesaș, te trebuie și te-ai schermas, cindronă duja. Te godidăși, te mos te godid. Doamna ta, nini, nici nu-l gur. Mă dă brază, mi-e sigur, cu dăstare de tine, te-ai mos vrei de tine. Poate și, nu fie pace o trebuie, mă? Po. Vesoi se cuptoni, Tanizu. Se sa duete și mă înnaștire. De sa o calor mișterie a schermas, de gita mișterie de tira tăcota. Si vale cu muzică. E, zote și fata, talani goam cu tăflisti pe fata. Nu sunt eu lute în tăflisti mai mere respect. Problemele mi-aș lăciuiesc pe tău muzică. Ce că nimeni te vorbesc, pentru ce și-o pot am eu. E sigur că vreau să o nici doar altă intuie, mi-e timp. Și go, și go. Chici-mi dar ridă mândră. Mure, o chici-mi dacă te lidă în grajă. Profesori dansă-mi. Nu te iubete când ți-ai zi duă. Dar eu muzicant timp, nu te iubete când doi, aș tu să-i nu cheamă mea. Zote Covaci, o am treci un cef, nu-i mea. O să-și mă îndrăși băi ratosenii, punti cu îndrăzonii aș tu. Ați și vreți cordă pentru prima rând, e ce vreți banii e patru? Să mă trămeți în gaș, pate ar fi. Să se iei pațin? Să-i fie mă reclar ca roze? Unde bus? Tu ești și-a vârstit pe ei, nu zote. Nu s-o sunt și-a vârstit tu. Dar nimic cu acesta nu s-o ce se întâmplă. Da, nu nimic. Profesorii filosofii, Zotrin! Profesorii filosofii? Hei, Ieni! Che ni ardu-ta man, mi compe filosofii în poe! Hei, Ieni, di baitoni, bacta, Zotrin! Ce? Ce-a-ngeaza? Aș ghidu și mi-a părfiet! Hai să ții lingă profesione de tuire și venirii! Mi-așa ardu, pe care-i tu pune geratie, Zotrin! E, ce-i, Zotrin? A, nu că tine nici-ți duet din a doze, nici tu afe! A, nu duet în a doma doi ar fi afe! Păci doi ce-i ce băi, ce-i nici tu, Zotrin? Aí vem na chala do duve, porque por buzo vale a chance troiu, de música que casa em profissão tu. De chala tu te tiver, porque o lico dinheiro tu me deixa. Vem, porque já me mitiu que da natureza que na feira, das tipo de mato, que tu dura. Caso eu vá aí dentro do duve, tu graças a profissão é da tua mentira, é sem eu te dito, eu te dito tu está ali tudo por lá dentro com, de buzo tu não chegou. A doi që nga dalon shumë mirë njërin nga tjetërë, jarë në buzien dhe të dytë. O mi fe me arsye se valde është një arkë i cilë në mund t'i bëhet asë një enderi që meritonë. Dhe unë që muzika është i shkepë që enderuar në gjithë që. Kurse unë se me arsye që të dytë, se mjeshtëria përdorimi të shpatës, është ajo me e bugra dhe me nevojshme nga të gjithë atë tjera. E po, që është filozofia kjo? Por tu keni shumë të pacik që të treshë plisi para me e me gjëra që në duhet qua e të rasar, pjanë zanatë të mjera të inkladiatorë, valtarë ja po këntarë. Shko mëre, filozofi drejshë. Shko mëre, ma fërnjak të rritë shkurtë. Shko mëre, horë. Si sa, koni nga pa qësë. Filozofi? Të poshë! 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 A, E,
I, O, U. De ce dacă ai rupt pe locuri? Timbli, A. Polmot, capul, conșur. A. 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 Timbli, E. Polmot, capul, ar nu-l la tigera E. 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 Bun, s-a bucurit E. Timbli, I. Polmot, capul, ar nu-l șum, nu-l la tigera tietru. De tu ești vântul, tu ești ce te puteai ca vești. I. I, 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 kjo është e vërtet, rovë të shkenca, I. Timbli, O, por mojë tuke afruar më shumë në okullat me njëra tjetër, dhe tuke afruar të dyja qoshit e bukri. O. A. O. A. O. A. O. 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 E gjeta, O. Sa më regulli, O. Timbli, por mojë tuke zjatë kuzut jashtë, por bajta, Tu ke afruar në platforë, bajta! E gjeta, e gjeta, e Rovë të shkenca, sa mirë është të dihë diska. Gjeta, e të shojnë në gërë latë tjera që që kërë bashkë të mëllorë. Pa të ka që interesatë, ja si këto? Pa të shimë, bashkë të mëllorë atë të përshëmë, shqiptojë të kërërojnë qëllë të gojës me gjumë. Kjo është e vërdet, sa bukur, sa bukur! Sa kleja, shqiptohet duke mështetur dhëmbët i sipër i buzët e poshme. Sa bukur! Ahor, baba, s'ni që t'i mankoj! Dërsa rëja, shqiptohet duke më afruar në okullat vira tjetër në mënyrë që zëri të dalë nga era që delë me forë. Ja për sot. Do të jesh me vojë me të mirë të gjitha të gjërat. Dua të të bëj një sekond. Dua të hap zemrën. Ta shmoj një kohë të lehtë pa. Dhe do të lutesh a shkoj në dyqan e buzurit e të hap pasaj në kamën e saj. Shumë. Po jam këtu le të jesh mama. Pa dyshim. Doni ti shkuar në vargje ti kërë? Nuk do të ti. Atëherë vetëm prot. Jo, nuk do të prosa të vargje. Duhet të jetë pa tjetër njëra nga të dy. Pse? Sepse nuk ka mënyrë tjetër për të shprehur në të përveç prozës dhe vargje. Si nuk pas ka mënyrë tjetër për të shprehur përveç prozës dhe vargje? Jo, zotri. Ajo që të shproz, të shvar. Dhe ajo që të shvar, të shproz. Po, kështu si s'plati nga një qashtë? Proz. Si? Kur them, Nikole, si më bandon për të skupjene natës? Êshtë pasë. Po, zotri? Vërbes. Ka më te përse 20 vjetë që folë kam pros, i se vip ka fare. Ju ja më shi tërë jetë që ma mësuat të. Desha pra, i shkruja saj një mësu. Marë kezi bukur, si dhe du mëzes. Kur te i më të zëmë. Po, desha që këmë të shkruja që nga të vishin. Ti shkruaj që shkëqin mi syve të staj ma shuri i zemë. Se ju vua një shpirë. Jo, nuk vua, do të shkruaj vetëm ato që tash. Vetëm ato. Markeze bukur, sytë të të zez, më theni më në zëmën, Po... Po e të shkuar edhe të qka tjetë? Jo, jo, nuk tu. Dua vetëm ato që tash. Po, një co pusë. Do shkuesh një si pas modës, dhe atë edhe një në ashtë të shkuar. Mund të duen, ashtu si sa tjo. Markeze bukur, sytë të të zez, më theni më në zëmën. Ose, e bukur Markez, mu në zemër më theri sytë të të zezë. Ose, Markez e bukur, mu në zemër më theri sytë të të zezë. Po, nga të qita të cila është me bukura? Ajo që ta tjo, Markez e bukur, sytë të të zezë më theri mu në zemër. E shikoni, unë nuk kam studiuar fare dhe qeta me të parë. Ju faleminderit dhe i lutem të vini nesër që në më njësë. Do të vinë patjet. Piro papshin, piro papshin. Nikolet, Nikoleta, oj Nikolet. Urdhëroni. A, dy gjokë Nikolet, duhet të shkoshe të patronë sa... Qe e gjithë? Qe e gjithë këtë shita? Si që kemi veshëm, sotëri. Si a veshëm të? Shtial ka kje pau. Me mua ta dhe shmaj? O, përë, ti e madhë, si e veshëm. Pa taj një surat, po që shëmra. Sotëri, nuk e parë të kasi. E, vëshatë të thashë. Më thamë, sotëri, por me këto roba që keni vesh
că vrea să-l scoată afară. Zotării, mi-ai cățul la o bac? Da, mare de tot. Eu nu sunt în afară. Și cum? O ce ședinie fărbesc. Tot ia mi-e șuplat, ce te dărășoai să-ți șcandia? Mie, ia, pușoa, ce tu mai tăpăi? Hapsuit. Du-te-și coșă de vastră o saloie. Du-te vastră o să-mi stavă. Du-te vastră o să taș. Zure, bram! E, bram, să trinit mi-i stată, Toni. Po, veți un linii, tu ce este pe sot din plasă. O, dar bocă. Chini, nu știu, pe linii, tu ce ești? Am avut o zura? Zotări, e bram, tu ce ești atât cu sas? Nu că am arbat, mă tăt ia zuar, se că. Rică, tu e ca ea să-ți zic butolace. Da-ți mai merg afară, pe lor, dragi, acum. Pregătiți să știu fiind tine mai deși, până nu-i safire și vă vin. Păr vezi tu, băi ceșet, mă! Te-ai cinți pe safire de câtii! Mă băi și să fii ca și rămâi, s-a curit cu toi mă prișă gea, cum mă prișă! Păr de tu, mă stai și ce părhatri, ne-a zot trei sate, tu mă-l dea, vinti fiar, de? E, păr, ți stau că știu că te-au gândus. Ție de la vasă. Păr ce-și că știu vorbă? Ce-ai gătă pe lăciulăce? Tale și mi-ai băut în gășt, mă, păr că ești ce mă, toate lupem. Ține aștept tău la eu bot. Da, eu bot așa ne bot și ca să trăiți așa mai bine și zătiri. S-a părvezi eu cam cum, i-am poșa în fiul la cuie ce bot tine. Ați vei nu că m-ar vezi să-și vorbuși cu stupia eu. Sigur i-am carnavale pe tine. Cu anțirii, ciumii, pșime, ce mai n-ar fi trăcut ușurul ce băi nu știu din Tonia de Lins. E când e tare. Mir tot, Zonia, nu că-i-a dat tot asum. Nu din că te-am vins mă păr para. Își vă știu viahat pe tărtămile ce grine de. Sigur n-ai tu încurina. Veni, du-si căpăt în bani, de mă fac sfinte, îi fac troile și lumea, de ne dorea satana. Șansoază, ai ciordi să cești cu lane și ce lumea, ce din părtiti vă gozi mai vanta, dar profesorul nu curaș. Șatare, vărtet, mă ce una v-ați căpris. Niculeta, ca să trebuie, ar spui domnul mie să ții. Unul că-i mai vești, ce tu mă dar să fii tălică preșurit? De părtorii mi-și fată, simt să ai profesorii, fam și mi-ți chernas. Ciocul vie prânda, îi păr vie căpăt, să apă ce nu trebuie cinci ștăpia, să n-ai vă lovă păr de vânt doar de comă n-aș cată rău negă dușement, își pretăș. Ușor, mă faș. Stior, nu cam să tot trebuie căpă. Ta nică, cum te-am să-și da simt? Nu stoni de vrisi njerii, să trecem stoni să-ți păr doreți și papă? Măi, bine nică, eu mi-i faș. Eu e ignorantă ce tot duia. Nu te cum toni doar profitime ce ca njerii cu cătă geară. Mă mie mi-e tot nici ești la nebur, să-ți bie și după părna tes. Curtii de alimă și fatimire de învață tot am ardoin, pentru că eu nu-mi alergăm să-i ceară de bucură. Legit, legit, măi zon, porca m-ar vești să s-o umicesc, s-o duria n-a capai tu ardei mi-un profesor. Posipo, se vse doar pe bune mele, le tini zon de doar să trec pe zonă, aș tu să-i doi njerți de deși. O schede în mod să-și să-i din nou colegi, cât ăla e o scoziție pe mine? Se eu? Cum mă gen? Le te dăm la hinci, dar mic, le mecam cic, bine ne-o sută pe gipe, o vești să-l viesc, deci nu s-au de tine, nu colegi. Da, mi-e totu iște! Amen! Posi, posi, te du-l fort, că-i gera și te-mă școli, nu m-am vrut stupia. Doi, mă sută, tu i-a plis să-i ignorante, nu vie într-o și e ridicat cu dălașca. Păi șem, ai venit eu să-și pofani pe ceasă? E din care miru să citem tot ceasă, e poti, și că-l trece și dormă, că e domnar zina și domn. Mircea, mă, miru, omul tăpios, ai de ce am căfiat ce mă cua? Ia fiat pe mont. Cum se scrie eu vreau și pare pe mânt. Nu că ca fiale la tine, măi, uruar, mă topiesc. Ai de zis Giua ce pleasă în ticiar, câtă ceasă? Brava! Eșec ce nu credin. Ia, vrea, ia, Giua ce pleasă în canin. Ato și ne-ai mântă ceasă. Ai de zis Giua. E ce fac? Zis Giua. Giua, ne-am știut să ne-am plăcut din Giua. Giua, bros, măi, budalace. Bros. Ha, bros. Gis că acești bros, nu că-și varg. De gis că acești varg, nu că-și bros. Ia-și doamne, tante studioși. Păi, tii, măi, tii. E, tii, tii, să-și duc bărbăr de tăl. Tii. Ce fac? Pa-tu e pa-tu, tii, tu șoi? Si. Pa-pa, si bă, tii, cu tua, tii. Tu. Si bă. Se, tu. Mie, mie, pa-o, cu tua, tii. Si bă, bă, si bă. O, băi, si tu tău liniu, tu șcretă. S-a ciutie în mare, aș pe chede pe șmecafș. Șuăști? Chiar buză. Chiar buză, ia. De-a vreo, Alepa, stai sigur de șicolit? O, mea de Dana! Da! Fa! Fa! E ce-i apreci? E vârstetul, e totuși, credeți? E totul, voi mușam prea caci, budalașca, caci ignorant! Tu-i tu i-am pus un tot niore, mă pari, ci dat vrei ieri, vei și vei răbii cum am zis. E si domnul s-a dat gogolii, profesorii ne schermă, s-i m-am de uși tupită flur. Și coșico, ată profesorii ne schermă, s-o mi-am de să tot să vădești. Păi ia, carita ca lăză
Mai nu o să se îngheașă, mă, stai pe numai. Măi, budalace! Ignorante. Na, pica-i par, via trupore. Purgodite menită catrătă, de proiect căștu. Ia. E de purgodite menită de prietă, de proiect garantietă. Nu te, șico, mă, șico, șu. Ignorante. Că eu aș mă miura să zic de mă fi de școl. Luptă pe centru, ești siguruar cu luptă mai de nirii? Ria, pat mă te. A, godit, mă bat ușor. A, da, prins, băi, e mar, mega dar, băi. Jote. Ii mă gădesc mii de tătă, mă. Pana, să mă gădați mii de gata, bă. De asta, prieteni, băi, gata și dăm roa. Poți și găiți în ondul ori, mă. Poți să-și capu, cuște mă. E n-am vedea, băi, eu. Tărăs o mară zi, vii până cot, ce vor fi la vele școli și pas fisnic, băi? Uși, coi, pas fisnic, băi. Se cam mă, tu nu mă gădesc, băi, băi, băi. De ia cu tatăm. Se pisnicăria ime, është një çimtheme e bukur se por xhozia jo. Si, ke për fituar shumë që kur ke filluar të shkosh pas pisnikëve. Dhe ke përfund të bukur me ato bukuroshin kont që të ka futur në tes. Sho, me do se shtet. E di ti më grua se cili është ai? Është një njerëz që ka rëndësi aq të madhe sa ta pret mendja. A ti ti shkon fjala në oborin mbretëror dhe lizeton me mbretin? Ashtu siç bizetojmë ne të ditani. Po, e di që si të mirë me ty. Të lagë të lyhe që të të marr para borx. Si thua ti? Nuk kesh një nder për mua ti ara. Para hua një njeri u të atil? Më thua të lutem. Që pa për ty kjo sotë rima? Vë gjera që të qënë biti po ti më stosh. E qëpa? E? E minja, sa për para që i kam dherë hua, a i do mi kthej dhe shumë shpejt bile. Po, si, po, si. Prijit se ti kthejo. Sigurisht, se. Nuk më thaj më që do mi kthej. Po, po, ajo që prisa të do bajtë. Mu betua me besin e ti prefistin. Po, rala. O, po ti që nke kohtashe, mu i gruat, ta thash njëse të do bajtë. Për këte jam i sigur. Pusho, pusho, se më duke se po vjerë. Këtër që do të bitë, ka nevoj për para pra. Nuk e shëtë do të kërë për para më shë bërmoftë. Pusho, pusho se edhe. I dashën mi për jimë të të shërbjenë. Si jeni, si shkoni? Pare mirë, zotri, dhe jam gjithë mon gati të shërbej zotri së tuë. Po, zonja shërbjenë, si është me shëndet? Zonja shërbjenë, është ashtë si është. Po, zotri shërbjenë, ju jeni bërë një ju me elegant në botë. E shikoni? Po të roba ju kanë ndryshuar tre, as në obori vretëror nuk gjithë në dim që të kjetë tup të dirë të situajnë. Te mi pak prapa? O, sa bukër, sa bukër. Po, njësoj ku të allatë, si para, si prapa. Për pes, nuk më nëzit e vëndi që të shia sa më pakë. Ju jeni një burë që se kemi shokë, dhe unë ju kam qëmuar shumë për tërë. Ti le sotën me gjithë, nuk kishin në dojë dhe po vizetoni për ju në vëmën e fredë. Qa ki shumë deshë, në vëmën e fredë. Janë debitori, ju e si që dini? Po, e dim, dhe por të mirë, bile. Më keni në nëmbua të hola fujarisht në shumë raste, dhe sigurisht më keni bërë borçki për të rjetë. Ma së talë, di zonë. Po, unë jam nga ata që i kthej ato që më japi, dhe ditë shkër kre ata që më bëjnë një të mirë. Sa për ata, nuk kam asë pikë ka në dëshimi, të të. Andaj, kam arë për këtu për të bërë logaritë. Ja, shka pare më i probe të gjatë të kokinës, e? A, i bani më të gjitha shuma. Pa të shojmë, sa ju kam bërë? E veqin kishtë të tejtë të shojmë. Po i këmë. Ja, kam bati një shënjë të bërë, du e kam bërë. Ju kam dhe në një herë, 4.600 franka. Po, është e vërtet. Një tjetër i kam dhe makali duaj 6.000 franka. Edhe kjo është e vërtet. Edhe një tjetër i kam dhe në saraci duaj 5.200 franka. Të gjitha kanë të vërteta. Sa bëjnë gjithësi? Shume përgjithme... 15.800 franka. Shumën e përgjithme asë topi se luanë. 15.800 franka. Shtonje 2.200 franka që do më vjetë një tani, dhe shumën e përgjithme do të bëjtë rumëllët 18.000. Që do t'jamë fejtë sa më parë? Do një fjerë një fërë! Pusho! Mos ju vjerën të vjerë nga do që ju kërkoj. Ba! Kërë po të mjerë që i lopë në një gjotë! Pusho dhe! Në qofë se ju vjerën i kërkoj gjithë? Jo, Në qovë se për ju vje me qafë, ma thoni? Asë parë, sotri. Të luat si majmuri. Bjullë e bërë. Në të të rjebë të lukurë. Që me të thashtë? Unë kam plot njerë se do të mi jepin hua me gjithë qefë. Po mi që ju jeni miku i, me ndoha se do t'ju lja me turë, po t'i kërkuaj në vënd tjetër. Êshtë një ndeqë, po përbani, sotri. Po shkoj t'i plotësaj dëshirë. Si. Pra do t'i jash? Po si thua ti. A mund t'i ka prishti njeri u kaqë se maxi ka folër për mua se në do me mbretit? Me duke në shumë e lanë këllike zënja shërbjen. E që keni pështu? E kam po kënda ullën. Po, zonjusha vajzda joj. Ku është, se nuk po e shumë? Zonjusha i dhe di është mirat e poshtë. E si shkon? Me të të jarë në botë.
Në
nga një urkur të dyri një lama azër. Nuk besoj të ketë në botë, vajz më pa besa e Lucia kovi. Asë më besoj të gjithë shoqen asaj qenës në Nikoletë. Të mi shumblik shtu gjitha të sakrifisat e mija për të. Gjitha të pëshirë tima, gjitha të lapëdërime që i kam bërë në kurin e saj. Po, të ma shumblik shtu gjitha të ndirë që i kam bërë, po gjitha të ndirë që i kam të nuk ushin, tëra ta lo që kam dirë në gjithë e saj. Tëra të kova me ujë që kam zirë nga pusi për të. Tëra e të shumije, flakë që ka shumitur zemë, tëra e dhjerë që më ka kuar të asdjarë, që të drejë mrejën e mishë për të. Ta një më praktisme për të rezime, kurse mua të këthej krala me patrësirë. Një pavjesi e tjilë, me e thonë të njimi të mëtërën. Një trahti e tjilë, do një dru të shëndosh. Shiko, se mos të shpëton goja, e më fletë për të. Se asë i emri nuk duhet e tjilë. Unë sotrim, mos edhe në sotë jo. Se mos përgati i tila shpajnë asajt papese, për poshtërsin e saj. Mos u për liberat, sotrim, nuk mi mori sotrim e. Unë do t'a kemi jam tëj. Dhe do t'i shkëpusti gjitha më rëmë. Shumë mirë do bëri. Do shta i ka hyrë në syra i zdo t'i kondë, që i vete për ditë në shtëpi. Pa tjetër që a i du t'a këtë marrë me. Se ta shohë që ashtu, të mjerë me qafë. Po që të lënë dirin tim në vetë, nuk do t'alja të talët për pabesin e sajë. Duo, t'ja ullë mund. Që mos pa ndje se kam betur pasaj, e se nuk bënë kam do t'fatër. Ju lënë, dhe një mendimi të dhëjë. Të lutëm, di mu me dhe ti kovi, që ti bi balë dëshpërimi tim. Që që vendimi im tjeti pa të undur, e të triumfojnë atë pak dashmi që më këndë betë për të. Ma përshkuaj me fjellet më të kriqia, në bësh nga urejnë akoma dhe më shumë. Dhe i intereson mirë të gjithat me dhe sajtë, që të më nëzirë është pare nga sajtë. Ajo, zotri, po të qdo të jetë ajo, gjanë. Një pus për drevër, një pis pilosi që e kishë pri shumet. Ka me shindë rabajsë, më të mira më të denja pryu. E pare punës një, ajo e ka syte vejqit. E është të vërtit, syti ka të vejqit. Po shkëllqimi dhe vështrimi e atyre syve të theri në zemë. Nuk ka syrë si ata në botë të të robërëm i një të shikua. Gojnë e ka të madha! Po lesetin e asaj kohës nuk e ka asë edhe një gojë tjetër. Ti te ke shikon, dize qafë. Ajo është goja për të rejse dhe me e këndë shme në botë. Edhe ka stati, nuk është ashtë gjatë. He, nuk është ashtë gjatë. Po, apë të është rrjetë dhe është e derdë. Si në lëvizje, asë këtër në të forë, është e shpirur e gjithë nase. Po, e vërtit. Po, prapë se prapë i ka i është në gjithë, dhe nase të sajtë një për vetë. Sa për me e me më që në është të përbi? Shumë e me që përbi? Fjallë të sajtë e ma gjithë. Gjithë një është. Një është të bukra si ajo. Nuk ka e gjithë që nuk udurojt bukuroshe. E po, ku që nga puna kështu, me sa përtoj unë, ju s'keni më të eqë dorë përgut nga jo. Unë? Më mirë të vëtje se sa të tjenë prate ka jo. Ke për ta parë, se sta e pa mërshishme do tjeta kumare e ime për të. More, do ta bizer më bukë, do ta ure, do ta brakizë, sa do e ishme, sa do e ambër, sa do e mirë që ti e tërës. Ja. Mua, për vetë të time, më e rëdi një me. Ajo është Nikoletë, ajo që të tharë, s'ka tjetër. Ja, ku qëtë. A, si duha t'i flasë në mërë? Po, pëse unë do t'i flasë? Shke njërë, kjo, shke. Shke, ore, ka vilë thonë. Pse jeni ka ishtë të shpëruar? Pse i kjo babë në buzën? Pse rini si me mecë, kjo? Mas të kam prejtë që më komi? Që po është si ishtë rralë tithë? Si duket, a i ta kemi një mëngjezit, ju ka prishur mëngje, në? O, mi është e ditë ka. Mas i mërzitur që nuk të prita me në mëngjez? Gjene e mirë që e pasat më këtua. Me të vërtet, Kljo, për këtë jeni së mërruar? Po, më e fabes, për këtë, se nuk më rritë pa ta thëmë. Po, mos të gënje i minë nëse triumfoshë fabesin të në. Unë, do të lërë më parë se këmë nuk është gjerë jetë të poshë dhe shumë që kam për ty. Do të vua një po. Po do të bëhem një fort, dhe do t'ja t'arë fort. Në një t'ja e që vjetës,
Sa të kthejmë prapë pra ti, si për të ashtu edhe për mua. Gjithë kjo shamak, për hiç gjë. Ja, Klok, do t'ju të regohë se cili jo, nuk do të t'ju të t'ju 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 Jo, i thash, jo, të rëndare. Të gjoni. Asë një fjallë. Po me lërë të të shpjeko. Jam i shurdër. Leon. Jo. Kopi. I të shfarë. Shqendroni. Trau. Të gjo. Trau, fa. Një minu. Asë një. Po duro, fa. Jo. Vetëm të fjallë. I të shfarë, mori fungë. Një fjallë. Asë fare. Asë mirë. Asë mirë. Asë mirë. Hajt, Ramir, pa ta ma një njështë, si përse mund nga pasë në mëgjes? Ta një nuk të bërë. E, hajt, para e duaj pa kësi që ndronë puna? Ta një nuk plasë. Orde. Jo nuk duaj të plasë. Më të regoj. Nuk të tregoj. Kini më shirë. Jo, të plasë. A, marë. Së shkë më shirë. Të lute. Më lini të qepë. Të bje në gjurë. Shtu të tashë. Të qimë. Jo. Nikole. Jo. Për e më të zotit. Jo, ju thashë. Fort. Kur. Sjaro, shtu ki dyshime dhe mjë. Nuk kam përse të të sjaroj. Fol, si është puna? Asta kam bjerë tani. Mirë pra. Me që nuk të vjen keqë për mua, dhe nuk të shpjegosh përse jenë tënde të pahishme, që të regove dhe dashmërisime të pakufishme, ja ku po të thenë. Se s'ke punë parë në tunë, mos mi njose. Do të shkoj lakti, të vdes në anim bjerë dashmërisime. Edhe unë patë pahishme, një patë kemë të dy. Kovin? E, shko. Deshe i gjëtë. A tje ku të thashë? Do me ka besi të dy, ti japim fungë sa jetë. Ku da është në të dizë? Po, do. Ku shto fa? Fjesta në do t'i shdu i dyshime dhe mija. Se, fa i është. Po të më kishe të gjuar që në këtimu do të kisha shpikuar. Se përsa në po një u, u përshkak të pjetur e një me plak që do thashë në sotë të mëgjes. Me të farë, një djarë, me një vajzë, asaj shkonë mundja për tërës. E njësë në akshëllon për dhe i pasaj. E mundohet, të në i paqis të bura si djarë, si për nuk duhet të afonë ku. Ja, kjo është të refsheta në kurit të historie. Nuk i një luqin. Ta besoj të duat? Jo, i për ishtë kështu ka ndohë. Kjo të jetë? Ah, luqinja. Fjale që dhe nga loja jote, vje si balsam në zemë. Sa shpejt nga të ndim të që të shkonë. Sa shpejt dhe bëjmë vërvjetë të djallë në shka. Po shumë, fa i qezes, po shumë të pjetë.
kam jak pasoni për timin bimë. Vetëm duha të nderoj. Dhe do t'a bepa tjetë dhe në markese. Markese? Po, markese. Unë sot i në arruar. Teka me të së preko. Së nuk kam për t'a pranuar asta. Të krushit me njërën se një shkallë e më të lartë se vetja. Për fundoj gjithë njërën e primje mos në arveshje. Nuk duha që të ndryshëra më përkash të vajza jonë dhe asë që kjo e fundi. Do me këmë vitën cilë të kemë për turpë të më karas të kyshe. Pari, si kur do një të më vizitohë në veshë, si në një zonje mave, e të mos me në njëse të përshëndet e me në një gafshinë ta. Këtë të një qënë të të talve pasaj. E shikoni, do të thonë, kjo zonja Markezu për ka bulla së nga të smegojnë. Pas ka arruar e shkreta se që pjezë të shukëtende, se kemi luatur bashkë për kemi qenë të vogja. Jo, jo, do të të nuk tua të kjojnë. Mua më bëjtë i vëndër për të meri, Shumë të me dhe vetëm një mandjele si ti, se cilës i përqen dhe gjithë më poshtë e më poshtë. Unë këtë. Nuk të të me dhe, nuk të të me. Vajzën të me të markese, si kur dhe botët të përmjuse. Dhe po minë ato se të të me të kesh. Të të me të kesh. Të kesh. Po të shu dhe shu të dregojsh të sinqerë. Shti bëj, ja që nuk e një to. Me gjithë me dhe keni. Me njëri të atil, nuk e shikoni sa e marë që është, shdo të umbisit ju, sikur të drejt gojës, ashtu si të qenë ati. Kjetë të drejt. Por nuk ma mjetë e mendja se duhet të drejt gojës ati snik, si të beqë atë ndër i zotit shurë të jenë. Më rratë dhe këmenë se si të prangëtimi, buda laj për të arri në qëllimit tonë. Si, patë po më prarë. Ka një qërë një komendi që i kështate si jo më mirë asë tonë. Dhe kur të arëm ati ma tupit, parë të të amare me në të fare. A i sëllishë do t'i dhe gjitha të të rëqitur. Të duhet me nduar fort, jo. Êshtë njëri që mund të arëm, nuk me të mirë një që ka me nduar të satoj. Roba t'i ka nga, t'ja filloj në kruz. A të regoma t'i regoma. Do t'ja tregoj po, e janë një shkënë se po vjerë në tupit. Ore, ti kisha një dorë po veshë të isha pisnik. Pisnik! Zotri, nuk e dinë kam të jeni një fri. Jo, zotri. Unë ju kam njohë që kërë një qëmë ka që vlogë. Mua? Po. Gjisi të mja mi bukë në botë. Dhe qisa gratë, ju meni në duar dhe buzni. Buzni? Po, po. Kam qërë miki në bushti të ndirë të ati tuaj. I të ndirë të ati tuaj? A i ka qënë pisni i vërtet. Si Toni? Temë se ka qënë pisni. Ima? Po. E ke një orë mirë? Sigurisht? Dhe ke një orë pisni? Naturisht. Si s'ka në turë, pata që shpipi. Pse të shtonë? Ka njerës të marë, që më thonë se i matë ka qënë drektar. A i, drektar? Po. Që të shpipur që bëjnë? Jo, sot më dhe qënë kur drektare. A i ka qënë një kërë të shamirës, kërë të gjithë shumë. Dhe mi që njështë e një stofat, shkon të i pithë nga të katër anët, i sidhe në shtëpit e ti, dhe pas të ajo është ndanë në miqve. Tani, natyrisht që me pages. Jam shumë shumë i këna që t'i ju njoha. Ju do të dëshmoni për para të gjithve, se i matë ka qenë pisni. Të e them balha për të para të gjithve. Do të në bëj një borë shtim. O, po nuk më thashë, që ka si edhe? Po, që për një atë ndiri në atë i duaj, pisni gëndeshë, në, si që thash, kam shëtitur gjithë botë. Gjithë botë? Po, besaj se do të jemi bashkë në gjërë. Sigurisht. Ska mas 4 ditë që jam këthyër në lëtimi një gjatë, dhe e ti që interesuar me që zemër këtë gjithë që ka të me ju, ka marrë të japësja ishin më të matë të botë. Qfar? Si? Nuk e dini se i virus më tani të matë është këtu? Unë, jo. Ba, po si kështu? Sa të anete të tia me na, gjithë botë a shkojt a shumë, në pritë të si në zotëri i rëndësisho. Hërdes, nuk e di atë. Po, a ju që kam shumë në si për ju, është se ati ka përse bia juaj. Biri të sultani të ma? Po, dhe këtë fond të bëhet dëndri juaj. Dëndri në biri sultani të ma? Po, po, ku shkova e vizitova, dhe me që gjuën e ti, e zotër e pare mirë, bisetua më bashkë, e ndër të pira më fatë e këto. Shumë. Atë që jam krok soleru ka la më sabë që dhe lumë, amana e më serë nga i këtë kanë gratë, që do të thotë. Mos ju ka zënë syri një vajzë të bukur, që është bia e një fisniku parizien, e një farë zoti shurden? Shku ka të bërë mua biri së mundar një të matë? Po, dhe kërru një përgjia se e kësha parë dhe se i një afare mirë vajzë të duaj, a i më shërë një e parë. Ah, një marababa sajë, që do të thotë, ah, sajë alë të shurëvarë pasaj. Se, marababa sajë do të thotë, ah, sajë alë të shurëvarë pasaj? Po. Marababa sajë.
Vorbesc, mă ghie ceva sa. Se mă lasă de uite ce-aș fac pot de mațe. Mă araba, basa, he. Tot. Asta e mi-a dat șuzor, basa. Ce ai făcut cel ca cheau turciștia? Papa, așu, mi-a făcut cu ce ia cum vizit de stime? Doi de fremse, aici nu cam dar cu argana, tite, nu toți doi, ne face suai? Cum trebuie de vietă, te-ai învârtă? La dare, ai văzut cu băi, mama mușii. Ce aș simți tot este greș, și dacă nu e de tine. Mama mușii? To, mama mușii. Și tot, faltar, nici nu tot. O, faltar, m-a dat un moșmit? Faltar, bine fiar. Bine, sunt tani că m-am cum de roșu. De iru te-am de mășpini, bradici și de apale de roșu. Mă sunt Antoni, tot fii vietul. Foc foarte, ești cu urmă într-un impar cleontit. De diată de mar, dar și mai doar să vorbești din ăsta mar, e în tine, vorbă. More, tot fi pe fel de apa, tine de curs și o birie în stătare de mar. Vezi să fie așa? Că tu chemi de inimă recubit. Se ți-e birie în stătare de mar, îi prelegea și mă tăi cleontit, stăni eu. M-a trecut, ne pas pat cu pat. Știi ce? Dar și vii așa ca prin ieri, în care mai mic de pietri. O ți-o încălu. Aici ești, ia! Iordina, selam aleciun! De tot! Zotii județ, zemra iua ce-o gjit vitin se intru la filiceniu. Știu plasă ca vor fi să fie. Când îi rime tâmba? I-am șerbătorii de-ar găsit. Caricar că-n vot de Ustin Moral. Ustin eu, ca ta măleciu. Vă sunt pase, el moral. De tot. Zot îl dăm cu cine lui Alme, vezi doar sine și atinge. Le-am găsit ea tipă pe bani de cămat, de iroi cip pe mine. O să vin la mie, s-a tot baba lui ora ta furat. Bine, bine. Tot. Și cu ori mi-a dă și pe ei pregătire cu țeremonii cu deaptitul. Da? Bă, stai, trebuie să dorme mai zi toate, dar mă arăt cu samă. Ce scoți? Ce era mea de fiat? E cu șoște și ești de-a fost și un gera pe poate. Școli! S-a budat la acelea de ziu. E de pe mine, sigur, dacă suntem suat. Bravo, dacă suntem luat, dragi bucur! Nu uitați să dați like, să lăsați un comentariu și să distribuiți acest material video pe alte rețele sociale.
qërë te, për që kuptove të ndyrën të tënde, e ku të vëzëm rëmarë ku me të sikë në më rasë kështë të tinë. Si? Sa të dhe kjo? Mirë o kjesë kërë ka të vartosën mi? Po shome ka të zesë, nuk vërë kërë mandi, do martoj bio time me birin e sultarit të mamë. Me birin e sultarit të mamë? Po, para shtë ndërimet e tua me atë këti përtyrë. Jo, bëjnë u të lego mami. Do t'ja përplasë vetë të këtë që s'ka përta lanë kundi ori. Kësho, të është mos përpris qapën? Në, hajde të mëjë, se të këtë pas ka plasë të cipa. Si, po e shamë me që po bimë të mëjë. Shë dhe i me bi, nuk e shketë të mjë ofja. Zorë, Jo nuk dua të dëgjoj. Shko fort, po nuk të prishë të një punë të dëgjosh. Dëgjoni një herë çan, pastaj bëni si të keni qenë. Më lopa, ke çfarë? Nuk e shikoni se të gjitha ato janë përgatitur për të jetë hi syve burit tuaj, dhe se vetë viri sultani i mat, është Leonti. U se nuk ju si janë po vin. Tani po prano. Mi sta të Biri sultani të mafë. Ma shpjegoj shumë, për kur dhe jam dhe portë. Që të të rasi një rrugët? Shkoni prej të një në përës. Po një kolletë? Hatë në jaja për të fjësit për gruat. Dhe gruat time, kuj të dojtë!